الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مع بعض عباد الله يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم تندروار ليزر مرة ترسبكتوار الجماعت تداشر مسافر مليوني چه مراستين e hatmes ditore, 77 vjet të cilët kanë kaluar, që në emër të muftinisë dhe tovës të përshëndes pikës pari lexuesit e rregull të kësaj hatme ditore, afëzllarët, pastaj përshëndes krimomin e muftinisë dhe tovës, apo se ju përshëndesi Selmanin, operativën e muftinisë, ish muftinën e muftinisë dhe të usani të kreve djesarin, o gjëllarët, edhe gjithë ata të cilët marëm pjesë me rastin e këti solemnitetit të madhë të kuranor, që për durimin, sabrin, prezencën që kënë artë edhe kënë bërë më të begash për të manifestim, lusë Allah po që i plot që vetëm majti shpërblim e shpërblimet e veda që ka madhëria ti, me gjenë të lëfyrë dasë. Si zakonisht jo ata të cilët prezentojnë, do të dhote, në këtë manifestim, do të ketë fjallë rasti për imamin në munges të muftivët, profesor doktor Qanje Vendinesimit, cili është në vizit zirtare në Republikën e Turqis me kretarën e bashkisë së vezi islam me Agjirej Suleman, Suleman e Vendire Gjepi. Fjallën e rasti do të mbaje për imamin, i muftinisë dhe tovës, pas fjallës së krimomit, do të lezohen surit e shkurta, do të bojë dovaje dhe kështu do të përbëndojë ki manifestim fetari matë. Andej, kërkoj nga krimomit që të mërë fjallën e rastë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd fa yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkim kitabih ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim anna hadha al-quran yahdi lillati huwa aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا صدق الله العظيم ويقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم أفضل عباد أمتي قراءة القرآن وأصحاب الليل صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال صلى الله عليه وسلم فلندريمت إلى ديمت تكوين بيتم الله جل شانه وجل جلاله فاشا أشير الله جل شانه وشوفن محمد عليه الصلاة والسلام بفاميلة في الباس بشوفت تيزن بتجيس أتاع بسورة يكين روغن في دارين من تكيانه Të ndëruar gjemant, të respektuar rëzuhës të regullë të hatë një gjemare, të ndëruar i muftimë, parësë kështu një muftinisë të tovës, të ndëruar kolegë, e kam pak sa vështirë në prezencë, të muftijut para prakë, nga se nuk ka ndohë që para ti të marë fjallë rastin, por kështu e ka kjo punë. Edhe nëse dhe
qa loj diku, ajo do t'jete nga emocione që ka. Unë do t'lezoj tekstin që e keni ju, i dole ju, e pas taj do t'jete ndo një fjallë një djeme që rëgëri. E pasirë e lezimit të hakmës në të topë. Temeluesi i kësaj tradite ishte Hafiz ibn Njohur i treva të këllogu, mërhumi Gjemil Efendi i Sufi, i cili këtë unisur nga respektin dhe i Kur'anit Azimus Shan, dhe duke qenë i bindur në sevapin e këndimin të Kur'anit, ki Hafiz i shuar dhe mori një hap të këtilë, i cilë dhëtë vërdoj dërkada në ratë, në të trega. Pasë ndërimi tjetë të këti Hafizi, këtë obligime mori dhe vërdoj Hafiz Halit Efendi Halidi, imami Gjamisë Gavdami, në të dohë, i cilë për realizimin në kësaj dëtyre të ndershme në të plan program, cilë kështë për dëtyre i emrojë në gjusit të hatmes më brënda vitit kalendarit, i cakhtoj zdo njëri në gjusit të buhët të lezoj për zdo dit, të mbaj kontrolin bilë gjusit, të zabënsoj me lezuesirë në ras së mundje apur dekje. Se e kune i dole në krije, duke mbajtur evidens të shkruar, e cila përratjet një arkiv të vogël dhe të cesarit islamik i cili gjindet tek ki Hafiz i ndershëm. Duaja e këtyre hatme dhe bëhej për çdo ditë prej viteve 1941 deri 1945 pas namazit të i gjindis në gjamin e qarshis. Kurse pasërënimi të saj në vitën 1965, kjo të rëzit, kalohë në gjaminë e sahati, ku vazhdojmë sot kësaj ditë. Vlenë të përmendëm se pas mbarimi të gjithdo viti, ose me rastin e përvjetorit të hatmës, gjithmonë bahej nga një solemnitet fetar në zami ku këndohej Kur'an nga Hafiz dëlluar. Lidej mirënsin e Kur'an dhe të hizit e tjerë. Pasi këto solemnitete nuk ishin karakter posaçëm dhe nuk organizoheshin në mënyrë zyrtare, Bashkia Islame në Tetovës, në kuadrë të aktiviteteve të saj fetare, ndërmori organizimin e këtyre solemniteteve që nga viti 1980, duke kushtruar asaj tradite kujdes të merituar dhe në viti 1990, Bashkia Islame në Tetovës hartoi plan programin të cilën e keni në këtë shkres. Kushtinia Bashkisë Fetare Islame të Tetovës, respektivisht shërbimin fetar asimor në kuadrë të aktivitetëve fetare asimor sa kujdes të veçan që kushton kësaj tradite të këndimit të hatmes e ditore. Në këtë rast, kushtinia e Tetovës falënderon të gjithë ata që kanë marrë pjesë në këtë aktivitet, që nga fillimi i këtij aktiviteti dhe idejës. Dhe lutë Allahu Xhaleshanuhu wa Xhele Xhelaluhu të gjithë ata që ofshin gjallë apo të vdekur, t'i shpërblej me shpërblimet më të mëdhaja që ka madhreja e ti në gjendë në të i fitasë. Unë në fillim
lezova një ajetu Kur'ani, të cili përshkrumun rëndësine e Kur'ani. Se dhullar, bismillah, inë hadhën Kur'ani e jihdili lëti i hije akvam. Me të vërtet, ki Kur'ani u zhëm në ata që është maj qëndrushme, maj fort. Po ju veshim në mu'minin e lëzine jam e lëhun e salihati, enda lëhun e gjërën hasena. Dhe jep mishde për ata që besojnë dhe punën punë të mira, s'ka dyshim se punë e mirë, më e mirë, është edhe leximi i Kur'anit. Premton Allahu dhe lëshanuhu dhe lëdhelaluhu se për këta ka sebab të madh. Hadisin të cilin unë e ceka në fillim, pejgamberi alayhissalatu wassalam të afdhalu ibadet e ummeti. Ma ibadet e vzar. Kuptohet pas atyre që i kemi farze, pas farzeve, pas ibadeteve farze që i kemi, është lezimi i Kurani, kira atur Kur'an. Disa komentator të Kurani për këtë aje, do shta lezimi i Kurani për të barazu barabar me faljen e namazve dhe ibadeteve tjera, do shta ka ndo një mërteve dhe marasim, nga se të definicioni i Kur'anit. Në fund, thuhet për Kur'anin, fjala e zbritur nga Allahu tek pejgamberi për mes Gjibrilit, më në fund, në definicion, thuhet, leximi i ti është ibadet. Leximi i Kur'anit është ibadet, prandaj, nuk kemi të drejtë lezëm kuna pa abdes. Nuk ka ibadet që bëhet pa abdes. Ibadet me plot kuptim të fjallës. Pra edhe lezimi i Kur'anit është ibadet. Wa ashabu lejt të plotsoj hadisin, ibadet maj mirë i umetit ti mështë lezimi i Kur'anit, dhe ata të natës, njerëzit e natës. Me këta jep të kuptojnë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se ibadeti i natës, leximi i Kur'anit i natës, kur të gjithë flejnë, dhe dikush qohet natën, merr abdes dhe bën ibadet, falë namaz, lexon Kur'an, është ibadet. I pranueshëm të Allahu dhe lëshanuhu dhe lëdhelaluhu dhe me vlerë shumë të madhe. Ne kemi imit, kemi shpres se të gjithë ata që lexojnë Kur'an e sidomos ata që marrin pjesë në këtë aktivitet të rëndësishëm janë të rreshtuar në rreshtat e pejgamberëve që nga Adem a.s. deri te pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nga se ki Kur'an e vërtet është që i ka zbrit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fjale ti është fjale Allahu, pra fjala me të cilën Allahu gjellëshanuhu wa gjellëshanuhu është drejtuar shdo pejgamberi që nga Adem a.s. Nuhi, Idrizi, Davudi, e kështu me radhë. Dhe ata të cilët të gjemë Kur'an regullisht. Kemi shpres, insha Allah, që janë të rështuar në atë vargun e pejgamberëve, në atë vargun e njerëzve të mirë, në atë vargun e sulahave, në atë vargun e shahidave, në atë grupën e njerëzve që janë në razinë Allahu Gjellëshanuhu, në të njajtën kohë, si pas hadisit pejgamberit e sallallahu alaihi wasallam, me zhtema akhomë, fi bejti min bujutillah. Kur dhe herë që të bohen njerëzit me një shtëpi, të shtëpi, prej shtëpive të Allahu, dhe bëjnë zikër, mbi ata që ndrojnë me laqet,
i mbulojnë ato njerëzit me lagje dhe me rahmetin e Allahu Gjeleshanuhu wa Gjele Gjelaluhu janë të mbuluar dhe me lagje, por ata njerëzit kërkujnë nga Allahu Gjeleshanuhu wa Gjele Gjelaluhu bëjnë istikfar, bëjnë e lutën Allahu Gjeleshanuhu wa Gjele Gjelaluhu që ato grup njerëzit të afalë gabime dhe lutën për atë grup njërë. Kretë për në fundë. Lusëm Allahum Gjeleshanu hu, Gjele Gjelalu hu, që kjo tradit që edhe pse ne nuk është shofëm, por i ka silë këti qitetit bukur, të tovës to, me rëthin, shumë të mira, e kam mbrojnë nga shumë të lashe. Kësim Allah në Gjeleshanu hu, më dhe Gjeleshanu hu që kjo tradit të vazhdojnë, deri sa jetë jeta në bikët dhe, edhe njëherë falemdroj për gjithë ata, që kanë kontribuar, kjo nuk është kontribut i një personi, ose hiq ma pak e muftinis, muftinia në bashkëpunim me dashamirë e këti aksioni, bënë punë teknike, ndërsa realizator të këti projekti, i këti programi, jeni ju lexues të rregull të hatmes diktore. Lutem Allahun dhe Shenjën e Tij të Gjallë dhe të Lartë, të gjitha ata që marrin pjesë, po edhe ne që marrim pjesë sot në këtë manifestim tradicional, Allahun dhe Shenjën e Tij të Gjallë dhe të Lartë, të nash probleme, shpërblimet më të mëdha që i ka madhënia e ti dhe le tjeta i gjenet i firdos. Selam aleikum, rahmetullahi wa sallam. Të ndërruar vlezër e madhra, të respektuar gjema, falenderojmë për imamin e muftinis dhe të avës për mesaje që anë në rasti rrët transis këndimit të Kuranit apo të hadë me zditore, e cila prapësish 77 vjeti ka kaluar. Lusë Allah më Gjeleshanu që gjithve dhe juve të cilat të e përsohët me sabër, me durim, fjallën e rastit, që vetëm majtë ju shpërblemi, shpërblimit e veta që ka më vrijatimi gjenë të Firdaus. Tani do të fillojmë me leximin e sureve të shkurta, nga hafëzlarët e daluar, kurse duan e kësaj hadmes do të bëjë imam i xhamisë së pashës, Abdul Bakir Fendi Kasam. E të rëgjëm. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allah ahad Allah samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزننا وذهاب همنا. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ونور بيوتنا بالقرآن ونور طريقنا بالقرآن واجعل القرآن لنا شفاء ورحمة يا أرحم الراحمين.
اللهم بلغ وأوصل شبابا ما قرئ من ختمات القرآن العظيم هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وخاصة إلى مشايخ الذين تسببوا في قراءة هذه الختمات يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وارفع راية الإسلام والمسلمين وشتت شمل أعدائك وأعداء الدين وقهر الظالمين بالظالمين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم تعظنا وترسلنا بك نحور بك نسول وبناتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وفي عذاب النار وبنفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يكون حساب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة